Jure mirësa ardhje në hapsirën informative Shqipëria sot, unë jam Kassandra Pali, jemi së bashku për të parë të gjitha zhvillimet kryesore të deritanishme. 4 nga 16 emigrantët që mborritën mëngjesin e së mërkurës në qendrën e pritjes në Shëngjin, u kthyen pas në Itali pa shkuar në kampin e gjandrit. Vendimi u mor pas kryerjes së procedurave në qendrën e pritjes në portin e Shëngjinit, ku konstatua se 2 prej tyre ishin minorë, ndërsa 2 të tjerë për shkak të problemeve me shëndetin. Një skaf i ka dërguar në anijen libre, cila ishte në det në rrugën e kthimit në Itali. 12 emigrantët e tjerë u dërguan rreth mesnatës në kampin e gjadrit në pritje të shqyrtimit të kërkesës për azil. Ndjekim një reportazh për mbërritjen e emigrantëve të parë nga Italia gjatë ditës së djeshme në Shëngjin. 4 nga 16 emigrantët që mbërritën mëngjesin e të mërkurës në qendrën e pritjes në Shëngjin u kthyen në Itali pa shkelur ende në gjatër. Nga procedurat e kryera në port, u zbulua se 2 prej tyre ishin minoren, ndërsa 2 të tjerë kishin probleme shëndetësore. Një skaf i dërgoi në anijen ushtarake Libra, e cila po kthehen në Itali. 12 emigrantët e tjerë, rreth 15 orë pasi shkelën tokën shqiptare, lan portin dhe u strehuan në gjatër, shoqëruar nga policia shqiptare dhe ajo italiane, rreth orës 11:30 të mbrëmjes, zbritën në kamp. Tu do të strehohen vetëm burra. Në këtë qendër në gjatër, emigrantët nuk do të qëndrojnë më shumë se një muaj, kohë kur qeveria italiane do të shqyrtojë kërkesën e tyre për azil. Në rast se kjo kërkesë pranohet, ata do të shkojnë drejt Italisë. Në rast refuzimi, do të riadhësohen. Fshati ku ndodhet kampi është 20 km larg Shëngjinit. Banorët e gjatrit më herët dyshues për praninë e emigrantëve në fshat, duket se kanë ndryshuar mendim. Me pyetjen e fëmijëve të vet, 20 orë vet, si kanë kurbet. Në gjithë ata, fëmija i thonë, ne punojmë me Afrikan, me Zjatik, me Europian, nuk ashtë fe Maraku të të afroni sa ma shumë, sepse ka i zhvillim fshati. Edhe ashtu doli fjala, fshati moj një zhvillim pa pam, me ardhe në këtyne, me punësimin, të nërtu kombi u punësun, rrët 200 banor nga fshati gjatër e rrëthina. Grupi me 16 emigrant, bërriti në Shëngjin me anijen e marinës italiane, nisur nga ishulli i Lampedusës në Itali, rreth orës 8 mëngjesin e të mërkurës. Media vendase dhe të huaja kishin rrethuar portin sikur më parë. Pak metra më tej, dukej sikur asgjëre nuk po ndodhte në qytet. Lezhianët vijonin aktivitetin e tyre si çdo ditë tjetër. Dhe disa nga emigrantët që mborritën të mërkurën në gjadër nuk e kanë përjetuar mirë ardhje në kamp, psikologët po punojnë me ta për të shpjeguar se ku ndodhen dhe se si do të vijojnë procedurat e mëtejshme për përjetimet e para të emigrantëve që kanë mborritur mbrëmjen e djeshme në gjadër, do të lidhe me kolegun Gjergj Figuri. Gjergj, përshëndesi kanë qënë përjetimet e para të emigrantëve që mborritën mbrëm në gjadër? Sigurisht, edhe gjatë udhëtimit ata ishin informuar se nuk po shkonin në Itali, por në një vend tjetër, por vetëm pas mbrëmjes në Shëngjin dhe kontaktit me punonjësit e qendrës së pritjes, aty kanë kuptuar se ku ndodhen dhe kanë marrë informacione rreth vendodhjes. Në fakt, situata ka qenë vetëm më vështirë për 2 minerët e të cilët, sipas personave që kanë shërbyer pikërisht brenda qendrës së pritjes, ata vetëm çanin ndërkohë që është dashur ndërhyrja e psikologëve për t'i marrë ata në veçanti dhe sigurisht për të punuar me ta për të lehtësuar sa të pak atë problematik që ata po shfaqin. Ndërkohë ka patur 2 të tjerë që po sipas këtyre informacioneve nuk kanë planuar të marrin ushqim në qendrën pritjes të Shëngjinit, ndërkohë pavarësisht saja ta e ndërguar me pas drejt gjatë, ndërkohë ashtu si të thate dhe jo dy të tjerë që rezultuan të sëmur kur të në ata në një dhiba për mes një motovedete të guarda dhe blantës në një një që i priste në deta hapur pas një që sësaj para ditën e sot. Sigurisht që për të gjithë ka qenë një situatë e rënduar psikologjike pasi nuk e kanë përjetuar as pak mirë në barriken, pikërisht në Shqipëri, pas imbarkimit të tyre në Lampedusa dhe duket se tashmë gjithka fillon gjithka e re për ta. Duhet të kësuar që në pak pas mbrëmjes në kampin e gjatrit ka vijuar
le temi diçka të jetë normale, pasi edhe numri i tyre shumë i ulët, e për këtë arsye edhe procedurat kanë qenë më të thjeshta brenda kampit të gjatrit. Ndërkohë, ditën e sotme, në fakt, në ambientin e kampit të gjatrit jashtë saj, ka prezencë të shtuar sërish të mediave të huaja, të cilët nisur edhe nga një informacion tjetër, pasi është konfirmuar se tashmë drejt gjatrit po vinë edhe disa deputet të opozitës italiane shoqëruar edhe me disa përfaqësues të organizatave të shtetit shqip, për të parë pikërisht kushtet dhe për të informuar në lidhje me të gjithë procedurat. Ajo çfarë pra për ta qartësuar edhe një herë Gjergj, çfarë po ndodh aty sot, ditën e sotme? Sigurisht po ndodh një proces normal pune për atë gjë për cilën është ngritur edhe qendra pritse e gjatrit, ndërkohë interesimi ditën e sotme vjen për shkak se pritet mbritja e disa deputetëve italian, disa do të vinë para ditën e sotme dhe pritet nga momenti në moment të mbërrin, por do vinë edhe disa të tjerë pas dite, pikërisht për të parë të gjithë situatën e kampit të gjatrit, shoqëruar me disa organizata, thjesht për të konfirmuar kushtet, mënyrën se si do të funksionojë dhe mund të themi që pikërisht furgoni pas meje sa po ka sjell deputetet italian të cilët tashmë pritet të zbresin dhe të shohim se nëse do të lejon të hynë brenda apo jo dhe çfarë reagimi do të përcjellin ata ditën e sotme, por sigurisht është konfuzuar shumë mbi praktikën e embarkimit të tyre pikërisht në Lampedusa, duke qenë se rezultoi që dy ishin minorenë dhe dy të tjerë ishin me probleme shëndetësore. Kjo ka konfuzuar faktin që si është mundur që mund të ishin gjitur në bordin e Nijes, pasi kanë qenë të shoqëruar edhe nga përfaqësues të UNHCR-s, por edhe të kryqit e Kuq. Pra, ka patur mundësi komunikimi të paktën në gjuhën angleze me ndonjërin prej tyre për të marrë më tepër informacion në lidhje me gjendjen e secilit prej tyre, por që diçka tjetër është konfirmuar vetëm pas mbarjes së tyre në Shëngjin, dhe kjo sigurisht ka hapur një tjetër diskutim mbi procedimin që do të kryhet pikërisht në ishullin italian të Lampedusës, më pas për të dërguar drejt Shëngjinit. Ndërkohë, pjesa tjetër, përveç interesimit të medias italiane, pjesa tjetër duket krejt normale, me punonjës shqiptarë që vinë të dalin si pas orarëve të përcaktuar, dhe ndërkohë, pjesa tjetër vjen normalisht, pra nuk është se ka kureshtit e njerëzve për të parë më shumë apo për ditur më shumë. Ka mjaftuar ajo që është prezentuar një javë më parë, ka mjaftuar ajo që është prezentuar ditën e djeshme, dhe këtu mbyllet, le të themi, interesimi publik për fatin e kampit, pasi të gjithë duan të dinë çfarë mund të ndodhte me këta emigrant jashtë kampit, ose nëse të jeshit të lirë. Fakti që është konfirmuar që këto emigrant do të qëndrojnë brenda dhe me një siguri të plotë të mosdaljes së tyre, duke se i ka qetësuar shumë njerëzit kryesisht në gjatër aty ku edhe banesat janë vetëm pak metra larg kampit, dhe tashmë gjithçka ka vijuar normalisht, e themi. Gjergj, ke informacione se kur pritet mbërrin grupet e tjera emigrantësh në ditët në vim? Në pak, kjo është një procedurë që ende nuk është përcaktuar kjo për faktin se tashmë emigrantët që kanë mbërritur në Lampedusa janë pjesë e trajtimit pikërisht në këtë ishull, ndërkohë ato që do të mbërrin do të jenë pjesë atyre emigrantëve të cilët kapën në det e hapur ende pa mbritur në ishull, dhe kjo do të jetë në varësi të momentit kur këto emigrantë do të kapën në det e hapur që më pas do të vinë në Shqipëri. Pra do të duhet tendenca e këtyre refugjatëve për të udhëtuar me gomone drejt Italisë, kapja atyre në det dhe më pas transferimi drejt Shqipërisë. Pra nuk ka një datë fikse, a një moment fikse për kur mund të vinë, por gjithçka do të jetë e njoftuar, le të themi, në momentin që do të njoftohet kapja e tyre në brigjet italiane. Mirë, Gjergj, unë të falenderoj për të gjitha këtë informacion. Një 41 vjeçar është arrestuar gjatë operacionit të koduar operacional ja 20. 41 vjeçari Armand Mera ishte në kërkim nga autoritetet italiane. Ky person akuzohet nga gjykata e Firenzes si pjesëtar i një organizate kriminale për trafikim të narkotikëve dhe përvjedhje me dhunë. Ai është vënë në pranga në fshatin Gjorm në Laç, ku u vu në pranga me qëllim ekstradimi, thuhet në njoftimin zyrtar të policisë. Ai ishte i shpallur në kërkim ndërkombëtar pasi gjykata e Firenzes i ka caktuar masën e sigurisë arrest në burg, ndërkohë që vijon bashkëpunimi ndërmjet Interpol Tiranës dhe Interpol Romës për të ekstraduar këtë person drejt Italisë.
Shqiptari Leonard Kurti akuzuar për vrasjen e 50 vjeçarit Shpëtim Bajrami gjatë një sherri jashtë karburanti në Selanik u dënua me 13 vite burg. Motivi i vrasjes, e cila u krye vitin e kaluar në Korrik, duket se ka qenë dyshimi i viktimës se i pandehuri flirtonte me partnerin e tij. Gjyqtarët gjetën 45 vjeçarin Leonard Kurti nga Elbasani fajtor për vrasjen nga pakujdesia. Pas vendimit të gjykatës, ai është rikthyer në burg. Në deklarimet e tij ai pretendon se viktima e kishte kërcënuar dhe ofenduar. Si pas ti, këto kanë qënë disa episode që kanë ndodhur për para se ta vriste. Dy automjete janë përplasur me njëra tjetër mëngjesin e sejnte se në aksin rrugor Lesh-Koder, si pasojë përplasjes ka mbetur i lënduar njëri prej shoferve dhe një pasagjere. Ata janë transportuar në spital për ndihmë mjekësore dhe janë jashtë rrezikut për jetën. Grupi hetimor po punon për sqarimin e rrethanave të këtij aksidenti. Jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë. Bashkia Elbasanit ka hapur aplikimet për bonusin e qiras për të gjitha ata qytetarë që janë në vështirësi ekonomike apo i përkasin kategorive përfituese shërbimi social në Bashkinë Elbasanit. Ka filluar edhe për këtë vit programi i mbështetjes financiare me anë të këtij bonusi. Do të lidhem me kolegen Edisona Skënderi. Edisonat, përshëndes, kur ka nisur aplikimet për të përfituar bonusin e qiras dhe kush janë kategoritë përfituese? Përshëndetje Kasandra, aplikimet kanë filluar që në datë 23 shtator dhe do të vijojnë edhe përgjatë këtyre ditëve të tetorit deri më datë 23 tetor kur do të mbyllen edhe aplikimet. Të gjitha kategoritë përfituese të cilat janë bërë tashmë publike në listën e shpallur nga Bashkia Elbasanit ndaj këtij projekti kanë mundësi të aplikojnë edhe për këto ditë të cilat tur duke plotësuar të gjithë dokumentacionin e nevojshëm ta dërzojnë atë pranë Bashkisë Elbasanit dhe më pas do të jenë specialistët e kësaj bashkie të cilët do të vendosin nëse ata të cilët kanë aplikuar janë përfitues apo jo. Aplikimet do të zgjasin edhe për disa ditë, por duke qenë se tashmë ka kaluar pjesa më e madhe e afatit, të interesi për të aplikuar si pas drejtoreshës shërbimit social në Elbasan, ka qenë shumë i lartë dhe ata individ të cilët kanë aplikuar, ka paraqitur të gjithë dokumentacionin e duhur dhe atë që është i kërkuar dhe tashmë do të jenë në pritje të rezultateve. Ky është një shërbim i cili ofrohet nga ana e shërbimit social në Bashkinë Elbasanit prej disa vitesh tashmë dhe synon mbështetjen financiare të kategorive në nevojë, siç janë familjet të cilat ndihmohen me asistencë ekonomike, ata që kanë krye familjare një grua, shtresat të tjera në nevojë të cilat janë kategoria që e kanë të vështirë nga ana financiare për të përballuar tarifat e qiras. Dhe konkretisht, bashkia i ndihmon përmes financimit duke shlyer një pjesë të detyrimit që ata kanë si një lloj mbështetjeje për të gjithë qytetarët. Momentalisht në fakt mund të aplikojnë vetëm ata të cilët jetojnë në qytetin e Elbasanit, pra është një projekt që aplikohet vetëm për ata të cilët jetojnë në qytet. Sa i takon në zonave rurale që ka kjo bashki, ende nuk është shtrirë ky projekt, por që mbetet për të parë në vitet në vijim. Momentalisht mund të aplikojnë vetëm ata qytetarë të cilët banojnë në qytetin e Elbasanit. Dhe aplikimet, e ritheksojmë dhe njëherë, do t'jenë të hapura deri më datë 23 tetor dhe të gjitha ata të cilët kanë nevojë për këtë lloj mbështetjeje financiare nga ana e Bashkisë Elbasan dhe nuk kanë aplikuar deri më tani, kanë mundësi edhe disa ditë që të plotësojnë dokumentacionin e nevojshëm dhe ta dorëzojnë atë pranë Bashkisë Elbasanit. Edisona, për këtë çështje ti ke intervistuar edhe drejtoreshën e shërbimit social të Elbasanit, ndjekim se çfarë ka sqaruar më tej ajo. Thira nga Bashkia Elbasan është hapur për aplikime në datën 23 shtator dhe kjo thirrje mbyllet në datën 23 tetor.
Kategoritë cilat përfitojnë janë familjet cilat janë shtresa në nevojë, familjet të komunitetit rom dhe gjypian, familjet me statusin e jetimit, familje të cilat janë rikthyera nga emigracioni dhe disa kategori të tjera të familjeve të cilat ne e konsiderojmë shtresë në nevojë. Sigurisht që po, interesi nga vit në vit vjen edhe shtohet më shumë. Ne në fakt e kemi aplikuar këtë si thirrje që nga viti 2016 dhe kemi vënë re që nga vitin vit është shtuar numri i aplikuesve dhe sigurisht edhe i përfituesve. Sepse jo të gjithë aplikantët mund të dalin përfitues. Kemi një komision bashki i cili shfryton të gjithë pjesën e dokumentacionit dhe në bazë të kritereve ligjore ne nxjerrim dhe përfituesit. Rreth për 3 vitet e fundit, rreth 715 familje kanë dalë përfitues nga ky bonus qiraje. Edisona, si ka qenë në fluksi apo interesi i qytetarëve për të aplikuar, për të përfituar këtë program? Edhe pse kanë ndetur edhe pak ditë deri në mbyllje të aplikimeve, interesi ka qenë i lartë, siç e dëgjuat edhe nga intervista me drejtoreshën e shërbimit social në bashkinë Elbasanit, të referuar të dhënave të vitit të kaluar, kanë përfituar rreth 715 familje nga bonusi i qiras dhe pritet që edhe mbyllja e aplikimeve më datë 23 tetor të jetë po në të njëjtat nivele. Pra, do thotë që edhe këtë vit të pritshmërit janë të larta dhe padyshim që edhe familjet të cilat do të përfitojnë nga bonusi i qiras do të jenë në numër të konsiderueshme. Duke qenë se aplikimi ka qenë i hapur për gjatë disa viteve, edhe tashmë qytetarët janë interesuar apo janë informuar në lidhje me këtë shërbim i cili deri diku i ndihmon shumë nga ana financiare, pasi konsiston në ndihmë financiare, siç e ritheksuam edhe pak më sipër nga ana e bashkisë Elbasan. Çka do thotë se bashkia Elbasan për ato familje të cilat jetojnë me qira në qytetin e Elbasanit i subvencionon me një ndihmë ekonomike duke ju shlyer një pjesë të detyrimit që ata kanë ndaj qira dhënësit. Pra është një formë shumë e mirë ekonomike për të ndihmuar. Të falenderoj Edisona për gjitha këto informacione që përcolle, ndërkohë ne do të ndalemi tek një informacion i minutave të fundit. Një aksident është regjistruar në ujvarën e Borshit, ku dyshohet se një 71 vjeçar duke drejtuar automjetin tip Benz, dyshohet se ka manovruar gabim dhe si pasoj automjeti ka dal nga rruga dhe ka rënë në oborrin e një banese. Nga aksidenti janë dëmtuar 4 shtetas të huaj që udhëtonin me këta automjet të cilët janë transportuar në spital dhe ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Në shkrim informacioni më i fundit, sigurisht në edicionet e ardhshme do të kemi të pasqyruar më tepër detaj sa i takon këti aksidenti. Ndërkohë do të shkojmë me një informacion tjetër të ditës. Institucionet në Durrës po koordinojnë punën në kuadër të masave për parandalimin e përmbytjeve. Do të lidhem me kolegun Leonida Musaj, direkt nga Durrësi. Leonidat, përshëndesili, do jetë plani masave për ditët apo javët në vijim për të parandaluar situatat nga përmbytjet ku Durrësi dihet që është shumë i ndjeshëm ndaj përmbytjeve? Përshëndetje, në fakt Durrësi sigurisht që është tetë i ekspozuar për sa i përket përmbytjeve, sidomos në stinën e vjeshtës dhe stinën e dimit atëherë kur dhe rreshjet vinë me intensitet të lartë, por institucionet lokale këtu në qytetin e Durrësit po koordinojnë punën me styret dhe po marrin masa me qëllim parandalimin e përmbytjeve në zonat e ndryshme të qytetit bregjetar, por edhe në përgjegjësitë administrative në periferi të qytetit të Durrësit, të cilat janë gjithashtu të ekspozuara nga përmbytjet si pasoj e daljes nga shtrati të lumit Erzen. Sigurisht ndërmarrja rruga, por edhe bordi ujitjes dhe i pullimit e ka fokusuar punën e tyre në zonat administrative dhe konkretisht në gruzderdhjen e lumit Erzen dhe për gjatë ti për të ngritur disa arginatura me qëllim që të mos lejojnë që lumi Erzen të dali
të dalin nga shtrati, sikur kanë ndodhur, sikundër kanë ndodhur për gjatë viteve të fundit, ku edhe dëmet kanë qenë kolosale dhe të tretë me faturat e të larta. Prej disa ditësh mjetet e rënda ndodhen pikërisht në zonat që unë përmenda, në zonën e Vardardhës, por edhe përgjatë lumit Erzen, ku po punojmë me intensitet të lartë për të mbritur këto arginatura dhe për të parandaluar në një farë mënyrë daljen e shtratit, daljen e Erzenit nga shtrati i tij. Ndërkohë që për sa i përket qytetit të Durrësit, shoqëria rajonale ushjes kanalizimeve e ka fokusuar punën e saj në pastrimin e kanaleve tujrave të larta, por edhe pusetave të ndryshme në lagjet të ndryshme të qytetit të Durrësit, për të zhbllokuar ato dhe për të qenë të gatshme për të përballuar sasitë larta të ujit që vijnë në rastin e rreshjeve me intensitet të lartë dhe të mos krijojnë situata të cilat janë krijuar për gjatë viteve të fundit. Sigurisht qyteti i Durrësit ka këtë problematikë të mbartur prej më shumë se 3 dekada që prej shkatërimit të një kanali në Kodrën në qytetin e Durrësit, i cili mbithet të gjitha ujrat e Kodrës dhe nuk i lejon ato që të zbrisnin në qytet. Por me ndërtimin e disa banesave dhe objekteve të ndryshme në këtë zonë, sigurisht të paligjshme dhe pa asnjë lloj kriteri, bën që qyteti i Durrësit të gjendet në situatë kaq të vështirë prej 3 dekadas tashmë. Leonida, ti ke intervistuar edhe përgjegjësin e emergjencave civile në bashkinë e Durrësit, ndjekim se çfarë ka deklaruar ai. Nisur edhe nga rreshjet e datës 4 tetor, ku qyteti Vlorës ishte më i dëmtuar, edhe tek neve pati disa problematika, kryesisht në zonën e Shkozetit, në afërsi të stadiumit. Po këto janë zona që janë nën kuot. Pavarësisht që punë të mirë që ka bërë ndërmarrja ujësies kanalizime dikur dhe sot shoqëria rajonale ujësies kanalizimeve, domos me sistemin e pompimit, por nuk është vetëm kjo. Edhe të dy hidrovorët, hidrovori që është në administrim të bashkisë të Durrësit, Porta Romana, dhe hidrovori i Hamallajt, që është në administrim nga drejtoria e ujitës dhe pullimit, ish bordet e pullimit të dikurshme, gjatë gjithë kohës, për para nisjes së rreshjeve, pasi edhe mënyra e njoftimit nga shërbimi meteorologjik, qoftë ushtarak, apo edhe i gjeo, o thë nash 5 herë në ditë, ajurnohet para shikime. Dhe kjo ka bërë që ne në një farë mënyre, do thënë të punojmë me kapacitet të plot, tek pjesa 2 ditë ose 3 ditë për para nisjes së rreshjeve. Edhe kjo na ka ndihmuar. Dje shumë shpejt, pasi investimi ka mbaruar edhe në hidrovorin tjetër, pritet vetëm kolaudimi, edhe dohet në administrim të bashkisë të Durrësit, edhe kjo është një investim që do na ndihmojë. Mirë, Leonida, unë të falenderoj për informacionet që ke përcjell dhe për intervistën që ke kryer me përgjegjësin e emergjencave civile në Durrës. Ai takon të gjithë planit masave për të evituar përmbytjet në qytetin e Durrësit në javët në vijim. Faleminderit. Ndërkohë do rikthehem edhe një herë vëmendjen tek aksidenti regjistruar pak më parë në qytetin e Sarandës, më konkretisht në ujvarën e Borshit, ku automjeti tip Benz me drejtues një 71 vjeçar ka manovruar gabimisht dhe sipas së aksidentit ka dalë nga rruga dhe ka rënë në oborrin një banese. Janë këto pamjet që vijnë nga ky aksident ku makina është kthyer përmbys dhe ka përfunduar në oborrin e një banese. Drejtuesi Astrit Shukullari është 71 vjeçari i cili ka manovruar gabimisht
automjetin e tij dhe ka përfunduar në oborin e një banese duke dal nga rruga dhe duke përfunduar në këtë mënyrë siç po shohim edhe në pamjet që janë siguruar nga ABC News sa i takon këtij aksidenti. Si pasoj e këtij aksidenti janë dëmtuar 4 shtetas të huaj të cilët udhtonin me këtë automjet ku si pas edhe informacioneve zyrtare që vinë nga policia e Sarandës, janë transportuar në spital dhe ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Një shkëputje shkurtër dhe rikthehemi sërish me të tjera zhvillime. Jemi rikthyer në transmetim të drejt për drejt, ABC News ka mundur që të siguroj të tjera detaje sa i takon arrestimit të 15 personave që trafikonin emigrant të paligjshëm, të tjera të dhëna do na e përcjell në këto momente kolegja Gjensila Kodra. Gjensila, të përshëndes, cili ka qenë roli gjithë se cilit për të arrestuarve dhe si ka funksionuar e gjithë skema? Përshëndetje Kasandra, dy ditë më parë, policia e Tiranës arrestoi 15 persona të cilët merreshin me trafikimin e migrantëve të palishëm, por ndërkohë tashmë në sajtë e hetimeve ka identifikuar dhe ka zbuluar në fakt gjitha rolet e personave përgjegjës kryesisht shqiptar dhe të huaj, duke qenë se dy nga të arrestuarit janë shtetas të huaj, njëri prej tyre egjiptian dhe me sa duket nga hetimet e policisë dhe të prokurorisë ka rezultuar se ishte edhe personi kryesor që kishte rolet kyçe në këtë trafikim të emigrantëve të palishëm, i cili siguronte fillimisht emigrantët dhe më pas nëpërmjet njohjeve të tyre lidheshe me trafikantët shqiptar. I personi arrestuar konkretisht organizatori i kësaj skeme është duke u referuar dhe burimeve Mohamed Alfahek. Ky person, i cili tashmë është në prangat e policisë, ishte personi që kishte rolin kryesor dhe rolin kyç në skemën e trafikimit të emigrantëve, të cilët fillimisht vinin në vendin tonë një pjesë të cilve futeshe nga Greqia, por edhe nga Rinasi në mënyrë të rregullt, por një pjesë e tyre dhe në mënyrë ilegale. Fillimisht, ai siguronte këto emra, këta persona, emigrantë, kryesisht sirian dhe egjiptian, dhe pasi i pajiste ata me një kod, të cilin kodin e gjithë se cilit nga këtë emigrant të huaj e mbante të shënuar dhe vetë, dhe pasi i pajiste këta emigrant të huaj me një kod, më pas i niste me fuaristrada, fugona apo edhe makina të tjera, kryesisht të larta, me trafikantët shqiptar në mënyrë që të mos binin dhe në syrin e policisë, por edhe të ishte më i lehtë kalimi i tyre në mënyrë ilegale, në fakt jo nëpërmjet pikave kufitare, kryesisht nga Kosova, por edhe nga Malizi. Në fakt, në momentin që këta trafikantë shqiptar mbërrinin dhe sapo kishin kaluar kufirin, jo në mënyrë të rregullt, por ilegalisht, pikërisht këtë kod që Alfahek u a kishte dhënë më herët, tashmë ja jepnin në momentin që kalonin kufirin, tashmë ja jepnin këtë kod trafikantëve shqiptar. Dhe këta të fundit, nëpërmjet këtij kodit, kuptohej që ishte çuar porosia në fund dhe vinin në Tiranë, takoheshin me shtetasin Muhamed Alfahek. Pikërisht ky i fundit sapo mësonte se kodi i gjithë secilit nga këta trafikantët e huaj, ndjes nga emigrantët e huaj, ishte çuar në destinacion, me njëherë trafikantëve shqiptar u jepte dhe parat që secili nga emigrantët kishte paguar për të kaluar kufirin dhe duke e përdorur Shqipërinë si një rrugë tranzite për të kaluar më pas drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Pagesa që ata merrnin, në fakt varionte deri në 1500 euro, por në disa raste është zbuluar se pavarësisht se një emigrant shqiptar jepte deri në këtë shifër, deri në 1500 euro, trafikantët shqiptar kishin marrë më pak se sa kjo shifër, çka do të thotë që si në rolin e tij të organizimit të kësaj skeme trafikimi, kishte edhe një përqindje të vetën Muhamed Alfahek, të cilën e mbante nga këta trafikant. Po ashtu, janë identifikuar edhe personat të tjerë të cilët kanë rol kryesor përveç këti personi, përveç shtetasit egjiptian Alfahek. Janë identifikuar të paktën dhe dy personat të tjerë që janë kryesisht shtetas shqiptar që jeton jashtë territorisë të Shqipërisë dhe duke ju referuar burimeve
zyrtare nga grupi hetimor në fakt në policinë e Tiranës, mësohet se ata e drejtonin këtë skem dhe ishin po ashtu një nga personat që siguronin emigrantët e huaj për t'i sjell në vendin ton. Ata ishin shqiptar që jetonin jashtë vendit dhe nuk rrinin, nuk qëndronin në Shqipëri. Në fakt nga ky operacion u arrestuan në total 20 persona, duke qenë se 5 të tjerë janë arrestuar më herë dhe 2 ditë më parë janë arrestuar 15. Por ndërkohë vijojnë të jenë kërkim dhe 4 persona të tjerë, 3 prej të cilëve janë po ashtu në rolin e organizatorëve të këtij trafiku dhe janë shtetas të huaj kryesisht kryesisht egjiptian dhe sirian, por pjesën më të madhe të kohës ata e kanë kaluar në Shqipëri, ku bënin edhe rrugët ndërlidhse mes njëri grup dhe tjetrit, dhe konkretisht mes grupit të emigrantëve të huaj dhe trafikantëve shqiptar. Gjensila, unë të falenderoj për gjitha këto informacione. Mirë, do të shkojmë tani live me parlamentin, ku ka nisur edhe votimi për miratimin e projekt ligjeve të parashikuara në këtë seancë plenare. Ndjekim. Ju lutem votoni. Po mbyllet votimi me elektronik. 73 vota pro, 0 vota kunder, 0 abstenime, miratohet projekt ligjin parim. Kalojmë votimin nën për nën me karton sipas variantit komisionit. Raporti komisionit përgjegjës me ndryshimet përkatëse i keni në faqen e kuvendit. Neni 1 pro, kunder, abstenim, miratohet. Neni 2 pro, kunder, abstenim, miratohet. Neni 3 pro, kunder, abstenim, miratohet. Neni 4 pro, kunder, abstenim, miratohet. Neni 5 pro, kunder, abstenim, miratohet. Neni 6 pro, kunder, abstenim, miratohet. Neni 7 pro, kunder, abstenim, miratohet. Neni 8 pro, kunder, abstenim, miratohet. Neni 9 pro, kunder, abstenim, miratohet. Neni 10 pro, kunder, abstenim, miratohet. Neni 11 pro, kunder, abstenim, miratohet. Neni 12 pro, kunder, abstenim, miratohet. Neni 13 pro, kunder, abstenim, miratohet. Neni 14 pro, kunder, abstenim, miratohet. Neni 15 pro, kunder, abstenim, miratohet. Neni 16 pro, kunder, abstenim, miratohet. Neni 17 pro, kunder, abstenim, miratohet. Neni 18 pro, kunder, abstenim, miratohet. Dhe neni 19 pro, kunder, abstenim, miratohet. Kalojmë votimin tërsi, hapet votimin tërsi me elektronik. Mbyllet votimi. 73 vota pro, 0 abstenim, 0 vota kundër, miratohet në tërsi projekt ligji. Kalojmë projekt ligjin tjetër, projekt ligji për disa ndryshime dhe shtesan ligji numër 10.428, datë 14/7/2011 për lejet e mjedisit i ndryshuar. Ky akt kërkon shumë thjesht votash, procedura e votimit, 2 votime me elektronik, votimi është i hapur. Hapet votimin parim me elektronik. Po, mbyllet, dhe deputeti Gjafaj me karton. Mbyllet votimi me elektronik. 72 vota pro, plus 1, 73 vota pro me karton, 0 abstenim, 0 vota kunder, miratohet në parim projekt ligji. Kalojmë në votimin nën për nën me karton si pas variantit propozusit. Neni 1 pro, kunder, abstenim, miratohet. Neni 2 pro, kunder, abstenim, miratohet. Neni 3 pro, kunder, abstenim, miratohet. Neni 4 pro, kunder, abstenim, miratohet. Neni 5 pro, kunder, abstenim, miratohet. Neni 6 pro, kunder, abstenim, miratohet. Neni 7 pro, kunder, abstenim, miratohet. Kalojmë votimin në tërsi, hapet votimin në tërsi me elektronik.
Atër, deri në këto momente që ne flasim, krahasuar edhe me vitin e parë, të paktën si pas repartit onkologjik dhe mjekve onkolog të këti reparti në spitalin rajonal të Shkodrës, shifrat janë pothuajse të njëjta përgjatë gjithë vitit, sa i përket personave grave të diagnostikuara me kancer gjiri. Ajo që bie në sy është kemi një mosh e cila është mosh që fillon, pra personi më i ri në mosh që ka kancer gjiri në Shkodër që është diagnostikuar dhe që trajtohet është 31 vjeçë, ndërkohë që vion pra kemi problematikën e moshës krahasuar me vite më parë ku kemi pas një mosh 45-50 vjeç që janë diagnostikuar me kancer gjiri, ndërkohë që vitet e fundit ka ardhur duke u ulur mosha, pra kemi rastin me 31 vjeçë. Nga ana tjetër nuk pritet që të kemi shifra pavarësisht formës së kontrollit dhe vizitave dhe formës së depistimit gjatë muajit tetor të rasteve të cilat shfaqen krahasuar me një vit më parë, ku gjatë vitit kaluar janë diagnostikuar në Shkodër në total 35 raste, edhe kjo shifër paktën sipas parashikimeve të mjekëve pritet që të jetë të mos ndryshojë krahasuar me një vit më parë përgjatë këtij viti. Simon, ti ke mundur që të intervistosh edhe mjeken onkologe, Kleva Qeraj, ndjekim pak edhe apelin e saj. Atër, përse për këtë me qemi në muajnë të torë, në kuadrin e muajt të ndërgjegjësimit për kancerin e gjirit, më temi që sigurisht gjithmonë funksionon të torë i rozë, më thëmë vjetër që gratë vinë në numër më të lartë të paraqiten për të kërkuar ekzaminimet e duhara për të depistuar kancerin e gjirit. Përsa i përket diagnostikimit dhe trajtimit, po të themi që në krahasim me 2023-shin, besoj që shifra deri në fund të vitit, deri në fund të vitit 2024, do të jenë pak a shumë të njëjta, ashtu siç është reflektuar pothuajse në gjithë territorin e Shqipërisë. Në qovë sëmë përpara, në vitin 2023 ne kemi patur 36 raste të cilat janë diagnostikuar dhe trajtuar, raste të reja me kancer gjiri. Deri tani kemi 27 raste me kancer gjiri, por mendoj që deri nga fundi i vitit, domethënë numri i pacientëve diagnostikuar me kancer gjiri do të shtohet, pothuajse do të jemi në të njëjtën shifër me atë të vitin më përparshëm. Gjithashtu vjet re edhe një tendencë e shtuar si në gjithë botën, duhet të theksem dhe këtë domethënë, e rasteve të reja me kancer në përgjithësi. Simon, 27 raste me kancer të gjirit brenda një viti, po ta krahasoj me të njëjtën periudhë të një viti të mëparshëm, si qëndrojnë këto shifra? Kemi shifra të njëjta, të paktën deri tani shifra të njëjta, por ajo që bie në sy është tek ndërgjegjësimi i grave, i përgjësi, të cilat shkojnë dhe kryen kontrolet e një pasjoshme me dyshimet e para, cilat mund t'jen qoftë traumatizmale, qoftë dyshimet të ndryshme, por që kryen. Pra ka një form ndërgjegjësimi të lartë, sa i përket kontrolit kryerës e mamografisë dhe kryerës së analizave të ndryshme, cilat mund bëjnë edhe parandalimin edhe kurimin e kësaj të smundje. Pra, të paktën, kjo është ajo që vjetë re, jo vetëm gjatë këti muaj të torit rozë, por vjetë re edhe për gjatë gjithë vitit sa i përket rasteve, cilat janë diagnostikuar në kohë dhe që kanë rezultuar me një kurim të sukses. Mirë, Simon, unë të falenderoj për gjitha informacionet që dhe. Dhe kështu kemi mbritur në fund të Shqipëria Sot, të tjera zhvillime nga vendi, rajoni dhe bota i gjeni në faqen zyrtare abc.news.pikal, abc.news e gjeni edhe në radio në frekuencën 105 FM. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë ndajemi këtu.